është paralajmërimi më serioz deri tash që është vetë. Por nëse kemi parasysh dëmin që i ka shkaktua Ukrainës shpërtimi luftës në lindjen e mesme, jo si është vetëm në kuptimin medial dhe politik dhe humbjes së vëmendjes her pas her nga tragedia që bëndohë në Ukrainë për çdo ditë, por edhe nga luhatjet e pritshme dhe logjike të një pjesë të mbështetësve kryesor të saj në rrafshin e armatimit, atëherë reagimi i Zelenskit, paralajmërimi i tij për shpërtimin e frontit të dytë në Ballkan duhet merret në konsideratë dhe me seriozitetin më të madh mundshëm. Përveç Zelenskit, ditë më parë edhe njëri prej geostrategëve më të njohur të kohës tonë, Georg Friedman, paralajmëruar pak a shumë ngjashëm. Përveç tjera, shaj potenconte në një paragraf të gjatë të shkrimit të tij të fundit se sipas informacioneve nga dy zyrtarë të lartë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Ballkani mund të jetë vatra e re e luftës, me që Rusia është jashtëzakonisht interesuar që kjo të ndodhë. Pra, dy paralajmërime serioze, të cilat në fakt flasin shumë për situatën në cilën ndodhë. Prandaj, mund ishte ky skenari apo nisja e ti me Bajnskën, me ndoni, apo ajo ishte diçka tjetër? Po, ai ka qenë, jo, pikrisht ai ka qenë filli i si thosh prologu i kësaj tragjedie që mund ta pres Ballkanin në rast se paralajmërimet nuk mirën seriozisht dhe reagimi domos i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe i Bashkimit Evropian nuk është në përmasat që kërkon momenti historik. Është e vërteta këto paralajmërime sigurisht shërbimet e shteteve i kanë përcjellë të përgjegjësit e tyre me kohë, pra ndaj edhe kishim një sukses të plot në banjë të Leposavicit. Por, kjo nuk do të thotë se Serbia nuk do të reagoj janë më të në ditët të vijem. Tashmë ka dy vite që ne vazhdimisht kemi paralajmëruar se 28 bazat e ushtrisë dhe gjandarmerisë serbe rreth e qarkë Kosovës janë pjesë e këtij skenari.